Një tjetër kritikë që dua të asherën të opinionin publik se e vërë e shpesh që është dhe një nga kauzat edhe të opozitës ka të bëj me kostot e ndërtimit të shkollave. Dhe të qerdheve dhe kopshteve, por shkolla sidomos është thënë që janë 5 herë mbi normën europiane. Si është e vërteta dhe sa shkolla, sa kopshte të reja ndërtuar? Në fakt e kundërta është e vërtet. Po të shikoni shkolla që po ndërton Bashkimi Evropian me PNUD-in, s'pari kanë filluar më vonë, se kanë burokraci, njëra ka burokraci në Bruxelles, njëra ka në New York, dhe së dyti janë kosto më të larta. Se janë futur edhe konsulentet e huaj dhe kosto administrative e dy administratave të BE-s dhe të OKB-s, ndërkohë që kosto për metër katror Bashkisë Tiranës është sa ndërtimi në Tiranë. Kur dëgjon Sali Berishën që është qartazi një guru i ndërtimtarisë, arkitekturës dhe urbanistikës, që flet që shkollat bëhen me 60 euro metër katror, 60 euro metër katror nuk është sot një metër katror parket ose pllaka. Sot kosto e ndërtimit është 400 euro metër katror, nëse shkolla është 10.000 metër katror, atëherë llogaria deri 4 milionë euro. Tani pyetja është pse duhet jetojnë fëmijët në kushte të stallave që kishim që i quanim shkolla, dhe ndërkohë politikanët s'ka problem që në shtëpitë e tyre ti kenë me këto standarde. Kështu që nëse Saliut i bën shtëpia 60 euro metër katror, do shkojmë t'ia blejmë sot, do të ta kthejmë në mësonjtoren e parë tek rruga Mustafa Matohiti. Po Saliut i bën shtëpia 2500 euro metër katror. Dhe në atë zonë çmimi ka shkuar edhe mbi 3000, sidomos tek kullat ku jeton ai, ku ka zyrë, se këta që shajnë kullat jetojnë vetëm kulla. Pra thon, unë erdha nga Viçidolja, dola në Tiranë, jetoj në një kull, kam zyrën në një kull, po të tjerët kur mos bëfshin hajër. Siç bëri hajër një njerëz që erdhi nga Skrapari dhe nga Tropoja, u bën kryeministra president, unë besoj që çdo fëmijë dhe çdo njerëz që ka ardhur nga Vlora, nga Berati, nga Gjirokastra, duhet të ketë shansin e vet t'ia dalin Tiranë. Dhe për sa kohë që kosto e ndërtimit në Tiranë për një apartament ose për një ndërtesë është mes 400-400 ca euro, aq duhet të jetë për një shkollë. Dhe nëse këta mgjen një shkollë se ti kur i pyet, më gjeni një shkollë që këta kanë bërë, se këta s'kanë bërë asnjë shkollë kur ishin këtu 4 vjet. Dhe pyetjes time 8 vjeçare, si ka ardhur asnjë përgjigje? Më thoni një shkollë, se po të më thon këta si e bën, një atë do them ju kërkoj ndjes. Po kur s'ke bërë asnjë shkollë, kur s'ke mbjell asnjë pemë, kur ikë nga puna 4 vjet, si mund t'ia japësh mend për gjëra që as i ke bërë kur as di si bë? Dhe në këtë sens mjafton një qytetar të shkojë të pyesë sa është metri katror i pllakave, për të kuptuar që metri katror i ndërtimit të një pallati duhet të jetë njësoj sa një shkolla. Pse shkollat e fëmijëve duhet të jenë kushte skandaloze? Dhe sot po të shkosh te shkolla si Sami Frashëri apo Kosova, i shkollat e mia janë shumë herë më mirë se shumë shkolla në Europë. Jo se jemi më mirë se Europa në çdo gjë. Por ata s'kan pas tërmete, i kanë ndërtuar, kanë rezistuar kohës dhe s'është dashur të bëjnë dreja. Po ti të shkosh sot ke shkolla Sami Frashëri me dy kolona ashensorësh, me atrium dhe pemë të mbjella brenda në skylightin e shkollës, me kurset e intelit, inteligjencës artificiale që kemi futur me fondet shqiptare amerikan, me kurset e gjermanishtes, ti aty kupton që ajo është një shkollë e vërtet europiane. Dhe pra pyetja mbetet, të më thonë këta një pemë që mbollën ose një shkollë, dhe unë do mësoj nga ta si mbillen pemën dhe si bën shkollën. Paska më brasim.